Kështu që pa u shqyrtu dhe në gjukat në lartë, nuk ka asnjë nxitim për të çuar në burg Ervin Selianin. Ai e ka treguar që nëse dënohet plot përfundimisht, shkon dhe paraqitet vetë dhe kryen dënimin siç po e kryen. Mirë, do të ndjekim shkurtimisht një material e kthehemi pas pak në studio. Gjykata e lartë shqyrtoi në datën 15 tetor në orën 13:20 minuta kërkesën e avokatëve të Ervin Selianit për pezullimin e vendimit të formës së prerë të gjykatës së apelit që la në fuqi dënimin me një vit burg për akuzën e krijimit të rrethanave për kallëzim të rem. Gjyqtari Sokol Binaj, sipas shortit të caktuar relatori i çështjes, ndërsa kërkesa do të shqyrtohet në dhomë këshillimi. Rekursi paraprak së bashku me kërkesën për pezullim u regjistrua në datën 1 tetor. Selianin ndodhet aktualisht në burgun e Fierit, që prej datës 27 shtator, pasi apeli me jurisdiksion të përgjithshëm la në fuqi vendimin e shkallës së parë. Avokatët kërkojnë pezullimin e zbatimit të vendimit në një përpjekje për të shmangur humbjen automatike të mandatit të deputetit dhe penalizimit të Selianit duke mos kandiduar në zgjedhjet e ardhshme. Për mandatin të njëjtën, kuvendi njoftoi Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në lidhje me vakancën e krijuar. KQZ nuk ka marrë ende një vendim, pasi është në pritje të zbardhjes së vendimit të plotë nga ana e gjykatës së apelit. Mirë, ndoqëm edhe një material që ka të bëjë në fakt edhe me caktimin e datës nga gjykata edhe shqyrtimin, çfarë do të ndodhë në gjykatën e lartë? Po. Duhet të saktësojmë që faktikisht nëni 476 të Kodit të Procedurës Civile ka përcaktuar, po themi, rastet kur mund të pranohet një kërkesë e tillë për pezullimin e ekzekutimit. Që do të thotë që janë raste veçanta, të paktën për një sëmundje, janë raste që mund të, pra, ky lloj ekzekutimi dënimi mund të sjellë pasoja të rënda fatikisht për të dënuarin dhe për familjen e tij, dhe është përcaktuar edhe për raste të veçanta kur çmohet nga gjykata që mund të shtyhet deri në 6 muaj. Me thënë të drejtën, nëse jemi apo jo, të paktën nga ajo që unë jam informuar, ne kemi edhe avokatin këtu, një nga pjesa ku e kanë bazuar këtë lloj kërkese procedurale, besoj që është cënimi i statusit të deputetit, duke pas parasysh të lloj statusi që ka. Nuk besoj që në aspektin procedural të jetë, po themi, një motiv shumë i fortë për të bërë ose mirë them për të pranuar një kërkesë e tillë, por është një kërkesë absolutisht e ligjshme, edhe mbi këtë shtrat të ndërtuar, po themi, në strategjinë e mbrojtjes dhe do të shikohet nëse do të jetë. Ajo që unë duhet të ndalem, se unë i besoj më shumë një gjykimi të themelit, pra të gjykatës lartë personalisht. Por që do të marrë kohë? Që do të marrë kohë. Dhe pse them që sidomos për vendimet të cilat nuk janë shumë, po themi, të gjata. Pra kemi një vendim me një vit burg, pra nuk është një vendim, po themi, në kuptimin e fatit kohor shumë i madh. Do duhet që ja përse bëhet iminente që do duhet të arsyetohet vendimi i gjykatës apelit. Sepse përndryshe, nëse do marrë 3 muaj kohë, siç ndodhë më shumë. 3 apo muaj, un kam vendime të pasbardhura, në gjykatën e apelit të qysh nga qershori. Pra, tashmë jemi në tetor, imagjinoni, po vim 5 muaj, 6 muaj. Dhe akoma nuk është bardhë. Nëse ti le 3 apo 4 muaj, pastaj do shkojë të shurtohet 1 muaj apo 2 muaj, i bie që zoti Selianit të dalë dhe ta ketë votën dënimi. Pra nuk ka efekt, do duhet realisht të arsyetohet sa më shpejt, madje për mua duke qenë se gjykata. Shiko se gjithmonë abuzohet shumë me këtë dhe unë edhe për teleshikuesit. Në vendimet penale është ajo që quhet menjëhershmëria e marrjes së vendimit. Hyrë në dhomë këshillimit, merr kohën që kërkon dhe dil me vendim. Kjo duhet të ishte normal. Se nuk është pritur më herët si shefi, por vetëm në rastin ku kemi një deputet. Shumë rast. Por megjithatë, në këtë rast, duke qenë se ti merr kohë dhe ke marrë një javë kohë për të dhënë vendimin, do e shpallësh të plot. Do e të arsyetuar. Pra ke të gjitha mundësitë që të dalësh me vendim të arsyetuar, që të ketë mundësi si për ekzekutimin e dënimit, si për këtë kërkesë procedurale fatikisht që mbrojtja ka, të ketë mundësi që të ketë vendim arsyetuar në mënyrë që të bazojë dhe shkakun. Pra ku e bazon ankimi? Kush është shkaku i ankimit? Në gjykatë të lartë nuk mund të shkohet thjesht me rekurs sa për të zënë afatin. Prandaj u ndryshua dhe kodi. Por duke sikur u kthye mbrapsht çdo gjë. Sikur nuk ndihmojnë asgjë. Çështje kohe, po që nuk është problem kohe. Mundësisht jo, të gjyqtarëve. Tash po duhet ketë ça disa precedente në rastin konkret për mendimin tim. Unë e kuptojmë që nga 78 gjyqtar janë 27 gjyqtar, por ama
kanë marë përgjegjësinë për të bërë. Dhe ku kemi të bëjmë me vendime të tilla, është një vit burgim. Nëse ti vetëm e procedura për zbardhjen e vendimit, më pas të rekursi, nuk arrin dot që të shurtohet brenda kohës që ai po vuan dënimin, çka kuptimi ka? Kush është drejtësia që po marrin? Ka pasur një reagim të fundit nga Saliani, nga burgu i Fierit, një kundërpërgjigje në fakt për kreun e grupit socialist Peleshi, pse nuk hetohesh kur si ministër bujqësie helmove qytetarët me kimikate, po përpronësitë e shumta në Korçë. I adreson disa pyetje ndër të tjera Saliani Peleshit. Avokat, ju keni qenë në kontakte këto ditë me zotin Saliani? Po, unë sot e kam takuar zotin Saliani, në EVP në Fierit. Ai është, mendoj, i qetë, i kthjellët, është i vetëdijshëm për gjithë situatën që po i shkaktohet dhe këto reagime janë në kuadër të sulmit politik që është bërë dhe të dënimit politik që është bërë. A i kam pështetur dhe deputetet e opozitës në protestën e tyre në kuvend. Normalisht, e gjithë kjo situatë për një përfaqësues i cili ka një lloj peshe elektorale në Partinë Demokratike, po dhe në terren, është diçka, siç e thash, jo normale. Pra, të kufizosh një deputet i cili do hynte në një garë ose është i komanduar në një qark, është problematike, sidomos me çështje të tilla të cilat faktet dhe provat nuk vlenin. Ne kemi çuar prova si mbrojtje, avokati duhet ta kuptojë që në sistemin ton akuzator nuk është i detyruar avokati të çojë prova për të mbrojtur klientin e tij. Duhet sjellë akuzën, duhet provojë ka para prova për të provuar fajsinë. Dhe ne kemi çuar prova për të provuar pafajsinë. Dhe po të shohësh provat dominojnë provat tona në dosje dhe jo provat e prokurorisë dhe prap gjykata ka marr dënim, ka marr vendim në dëm të Ervin Saljan. E gjithë kjo situatë besoj nuk është normale, nuk është normale për Partinë Demokratike, nuk është normale për opozitën. Pra kjo sjell, siç e thash, një rrezik shumë të madh që problemet politike të mos mbeten në kuvend, por të kalojnë te gjykata. Dhe gjykata nuk e kuptoi se si e mori këtë përsipër këtë barrë, se nesër do jetë ajo e para që do ta vuajë. Ne dimë që rrim në përgjigje nëpër dyert e gjykatave, që çështjet politike asnjëherë nuk janë të mira. Kur ka ndërhyrje të tjera përtej ligjit në gjykatë, gjithmonë kanë dalë për keq. Dhe kjo është problemi se u bë reforma drejtësie dhe pse u bën një sër ndryshimesh në me gjyqtare, me prokurorë etj etj. S'mundet më të shkojmë me urdhra partijak. Politika bolla ka dominu gjyqësorin 30 e ca vite, nuk mund të vazhdoj prap të dominoj gjysorin me këto lloj vendimesh dhe sidomos vendimet parësuetuara, vendimet që shkelin drejtat e lirisë themelore. Unë shpresoj që gjykata më të larta, duke filluar nga gjykata e lartë, gjykata kushtetuese, se ne do ta ndjekim këtë pjesë. A është pikërisht e njëjta gjykatë që mori vendim edhe për logon dhe vulën, edhe sigurisht edhe aty nuk ishte zbardhja në kohë? Që në një farë mënyrë solli dëmtim për ata që e humbën, për Bashën edhe mbështetësit e tij. Mund të jetë e njëjta gjykatë, unë nuk kam asnjë ndryshim. Një vendim, qoftë civil, qoftë penal, qoftë administrativ, nuk e di, duhet zbardhet. Se palët politike duket që kritikojnë gjyqësorin vetëm sipas interesit të momentit her pas here, avokat. Nuk është çështje momenti. Flasim për një person që është ka shkuar në burg. Pa diskutim, pa e ulur rëndësinë e rastit. Themi gjë. Jo, është ai është edhe deputet, se ky është çështja. Deputeti opozitës. Por edhe logoja e vula ka mbajtur në tension për mëse 2 vite demokratët. Gjithë demokratët nuk e kanë marrë gjykata apelit për logon dhe për vulën, e kanë marrë gjykata lart. Ata thjesht